Qani, jo, nuk se jam i eshur fare, jo, për kundrazi, unë po duash ti... Po ndjek me ëndje... Ju garantoj që Qani e thot se thot është 99% dakord me ato që thënë. Se mbi ne ranë këmborët, Qani, për median, edhe ti gazetari. Tani, jo, analist, unë i përjashtova që fillim edhe zotin Qani dhe zotin Manjani. Të dy... Pra ne po them, për çfarë duhet përgjigjem? Se unë nuk e di ai do flisni për mediat, realisht. Për mediat na futi flamuri se dhe unë se kam në skalet. Unë dakord jam, do të përgjigjem, do të flasëm për mediat. Jo, nuk jemi për mediat. Se flamuri, pavarësisht nga mënyra si i thot, dikush mund të jetë pro ose kundër, nuk është se s'ka drejt në ato që thot, që media është e kapur prej vitesh, tashmë kjo që dihet. Media, kur them media, jo të gjitha media. Opozita i ka bërë detyrat. Mirë, hajde. Opozita media sipas ka bërë. Çfarë do të bëjmë më shumë? Çfarë do të bëjmë më shumë? Jo, media është e kapur në kuptimin editorial të saj, jo në kuptimin e emisioneve. Emisionet gëlojnë, janë pluraliste, nuk po them gjumë për këtë gjë. Atëherë fajin e ka media që nuk ndryshon ky pushtet, dhe s'ka rotacion. Dëgjoj, nuk që nuk pasion të vërtetën. Në qoftë se milionë. E gjetën fajtorin. Nuk pasion të vërtetën. Është thjesht kjo. Manipulon opinionin. Të përgjigjem pra. Sepse janë u bën shumë gjëra për të përgjigjur. Prandaj them, cilat intereson ty që unë të përgjigjem, se janë shumë, po ta vësh janë disa këndvështrimi që u hapën këtu. Ne këtu. Se këtu fol për demokracinë që nuk ekziston. Ne këtu. Unë këtu kam vite që e them, kur e thoshë unë se thoshë njerëj, për shkakun flamuri e di. Po. Ti qeni parë që ke thënë, parë edhe para të gjithëve. Ta lëm tani mos ti bëjmë analizën. Por duhet ta thotë edhe zonja. Që të zguzon të ta thot. Në rregull, po, flamur, dëgjoj janë. Për flamur, unë jam moderatore këtu, nuk jam analiste që të them se çfarë do të thënë. Nuk mund të fajsojmë çdo njerëz tani që nuk do të thot një gjë të mbajtur. Nuk funksionon për gjithë, sepse funksionon vetëm për mua për ty. Nuk funksionon. Po hajde pajtohemi atëherë me këtë. O flamur, problemi është ky, nëse në qoftë që do të opozita, do të bëjmë dialog. Po e bëjmë dialog, do themi tre fjalë, tre fjalë. Hajde ikim flem gjumë rahat. Prandaj po them pra, do flasim një kohë të gjithë. Po këtë do të them, e tani Tirana do këtë që shkosh flesh gjumë Tirana, siç po flet ti. Po mund ta lë opozita të flet gjumë. Jo, opozita, jo, po të spodleri, po të ka vurë gjumë regjimin moj zonj. Se ju kanë burë gjepa të regjimi gjithë analizë banalizëve, gjithë pronarëve të medjave, dhe i thotë, jepini të zezën të barë shqiptarëve. Dijon. Jeni me valium juve se juve ju akuzdojnë për ditë që ndani parat. E rrasë, nuk do të rrgoj fjallë me zorë, që së jam... Ne, jo. Ju, u zotë e kojë fjallë me zorë, që së do më lejo është të flasë, vetëm pak, se flamuri u zgjatë shumë, edhe ka drejtë. Po tani, kur bën akuza, duhet i përgjigjem qani, se tani qëtë. Jo, ti e në regulli, po unë, me që më ve fjallë mua, të flasëm? Flit, po. Po se po më ndërpres, pra. Po të ndërpres se po i kthej përgjigje zotit Noka tani. O, ka flamur, a të flasë pa më ndërpres? Pa që se më lejon. Që se si dakord më kundërshton brava. Me ty jam dakord të flasësh, zonja nuk mund të flasë, se është autopalanti qeverisë. Jo, po jo tani se zonja na kaftuar të emisionë është zonja autopalanti qeverisë. Unë jam bërë autopalanti juaj edhe më shumë se ç'duhet. Gabim që e thua këtë flamur. Për mua ke gabim që e thua këtë për Elën. Mund ta thuash shumë do, dëgjoj. Mund ta thuash disa persona të tjerë në media që drejtojnë emisionin, por Ela jo. Po shumë për të unë për të jam i bindur se e njoh dhe median se kam u bëra 30 vjet të zënat. Që më beso për të. Po them për erën personalisht. E ke gabim, jo po. Po them për erën personalisht. A, se ke për erën? Jo personalisht. Ah, po mirë. Se them për personalisht. Iku, u mbyll ai. Janë të gjithë drejtuesit e emisioneve, më duket thonë. Jo, të gjithë. Po 90%. Po. Po e pojeqim. Jam dakord me ty. Në jam dakord me ty. Sepse po më lejon të jap përgjigje. Shumë katastrofë dhe këta bëjnë për ngjyrë për ngjyrë në kosë kputzve Trumpës për emisione. Më lejon të jap përgjigje. Më lejon të jap përgjigje dhe të lutem mos ndërpre. Po juve po mos ju japim ne hapësirën zotit nuk ka ju vdisni fare. Mirë. Vdisni. E keni të domosdoshme dhe këta hapësirën mediatike. Dhe duhet të thoni madje edhe falemderit kur ja u japim. Se po mos ja u japim, juve s'jeni asgjë kundi, mbeteni te një rubicë vogël edhe nuk ndodh asgjë pas. Zonj, këta hapësirë nuk ta di prandaj fare, po vazhdojmë punën. Jo, sigur që e keni pra hapësirën. Çani. Jo, nuk e filloj më, nëse nëse më ndërpritim s'ka kuptim. Nuk ndërpresim. Jo, po ndonjë po s'ka dhe kuptim për ta që shohin. Dakor, pra nuk ndërpresim. Atëre, u sqarova për tani ti e bëj. Flamuri tha se ka merë. Se ka merë. Iku mbaroi tani. Jo, po duhet flasësh për arrestimin e Berishës. Ajo është tema, pavarësisht se unë e ke. Jo, se kam po e ka. Po them pra, caktuar moderator. E ka çani se çfarë do thot vetë. Se unë më zonj ti ke pik parë aty, sa po më the mua. Am pyetë mua për atë. E ke takuar apo jo, se më ke thënë këtu këtë studio. Edhe pyetë për arrestimin, tash i flasin të gjithë për arrestimin. Ja, do dëgjojmë opinionin. Çfarë do me çështje në është informacion. Do dëgjojmë opinionin e dy analistëve të pavarur, se bëhet dëgjuar opinionin e banalistësh. Po ja ta dëgjojmë. Dëgjoj opinionin e analistësh, se ke dëgjuar bollë opinionin e banalistësh. Dëgjoj di opinionin e analistësh. Ja ta dëgjojmë. Sa i mafia, po drejton emisionin tani jam mori Elës, çfarë do të flasim për këtë? Do ta flamur. Për këtë flas. Ai është qesimi numër 1. Dhe pastaj jemi ne të kapur, e kupton? Po. O flamur, dëgjoj Arianin. Në studion time për drejtues. Ti je i ri, jeta është e gjatë. Unë them merr pak më qetësi. Sa sinqerisht ta them. Dakor te. Ti je shumë i ri në mosh. Do ta kisha marr me shumë qetësi. Je i vjetër në politikë, po je i ri në mosh. Do mendoj që merr me qetësi sepse e di shumë mirë që mbase vonon po nuk haron. Këtë jam dakord. E.
Jo, më thon, merrem me qetësi dhe këtu, meqë jemi, na respekto që ta bëjmë si bisedë. Patjetër. Jo se s'pëlqen mënyra jote të folurit, unë pëlqen shumë, jam fans. Mënyra se si e ngre zërin e kështu shumë e bukur. Po në momentin kur flasim ne, të paktën na lër pak. Ai do e thoshja, ai do e thoshja me pak fjalë Erla, është kjo që shqetësimi i flamurit në vetvete, pavarësisht mënyra se si e thotë, që është gati ti bjer tavolinës, edhe replikat që bën me ty, edhe pse ka me ty etj. Qëndrojmë, nuk kurse qëndrojmë. Okay. Diagnoza është e saktë, kemi thënë këtë gjë me flamurin kur ka ardhur për të fundit. Tuaj kemi unë për shkak e kam thënë prej kohësh. Vetëm se unë kam, se thua, analiza ime shtrohet nga një këndvështrim tjetër. Pra unë e shoh nga një këndvështrim, nuk e shoh flamurin e shef sigurisht nga ana e Partisë Demokratike, nga ajo që ai përfaqëson. Unë e shoh nga një tjetër këndvështrim, se jam në atë parti, nuk jam në asnjë parti. Dhe këtu është e bukur ideve që diskutojmë. Dhe prandaj unë them, po të futesh atë të vea rolin e të futesh në lukurën e Flamur Nokës dhe të Sali Berishës sot, po të futesh apo po të bëje këtë pyetje, në kushtet që jemi, që janë kushtet të jashtëzakonshme për atë parti, kërkohen mjete të jashtëzakonshme. Atëherë unë flamuri do e thoshë miqësisht, dakor zoti Flam, pa bër debat fare. Dakor zoti Noka. E diagnoza është e saktë. Po në kushtet të jashtëzakonshme, ju po propozoni përgjigje të zakonshme. Atëherë këtu ka një problem. Ja. Dakor ti jemi që janë kushtet e jashtëzakonshme? Debati ishte me idenë time. Po pra, jo. Sepse unë propozova gjë një zë të zakonshme. Ja, ti, jo, po, nuk ishte me ty. Ky është problemi. Jo, do të ishte me mua, fakë me Erlin. Ky ishte këtu nisi. Jo, kam asnjë herë, jo. E kam me flamurin më që thotë, unë do përtas, sa herë që të kem, thotë kem frymë thotë, që të përmbyset. Atëherë, u pyetja ime është si? Si, me çfarë mjetesh? Dhe këtë flamur unë ai bindur, s'ka për të më thënë sot, edhe pse thellë unë ai bindur që ai e di. Po nuk ka për të më thënë sot, sepse gjithsesi flamuri zotoj sinqert jetë, është politik, është deputet dhe sigurisht ka një kujdes, ka një etik, pra ka ca gjëra që nuk thuhen në studio televizioni. Pra, edhe unë që them kështu, ka ca gjëra që nuk i them dot, se janë gjëra të cilat nuk kanë lidhje me politikën. Mfal, çanë çanë. Prandaj, jo, ai ë? Çanë nuk thuhet. Janë ca gjëra që nuk thuhen. O do përgatitesh për zgjedhje, o do përgatitesh për luftë. Po pra, po kjo e dyta flamuri është për të dytën pra. Luft, po se nuk e dinim të. Atëre un, atëre më qofse ta mbaroj. Atëre këtu është problemi pra. Dgjoj. Për ta shtesenuar pa bisedë, por duke e tensionuar dhe më shumë akoma. Të gjitha këto, që të flamuri janë bler mediat e këto, janë bler shoqëria civile, po më po janë të vërteta më. Po këto kanë qenë që kur lindi njeriu. Po shifja tani se doli Netflix kjo Aleksandri Maf, dokumentari i papari, rekomandoj të shikoni. Ja 6-7 seri, po është brillant, është një gjë e papara, e bën nga këta britanikët. Dhe po shihja dhe mburi përshtypi një element, Majan. Para se të fillonte betejë, midis persëve dhe midis Dariusit III të persëve dhe Aleksandrit, çoheshin njerëz, në përgjithësi çoheshin njerëz nga ata që ishin më të fortë nga persët, për të blerë, për të korruptuar generalët e palës tjetër. Pra korrupsioni i generalëve, korrupsioni për të blerë kundështarin, për të blerë mediat që të bëjnë autobalans, ka qenë, është dhe do të jetë. Pra këtu nuk pra, debati nuk është ky. Pra ne them flamurit të lutem, hajde zgjedhim debatin që do bëjmë. Pra kjo është jo sëmundje, kjo është një realitet që nuk ka për pra si thua, do zhduket me humanët, kur do zhduket humanët, do zhduket edhe kjo. Humani e ka brenda këtë. Okay. E ka brenda tentativën për të korruptuar dhe për të korruptuar. Çfarë do të spaku, çfarë do të drejtësia të vinë në këtë botë? Do ketë gjithmonë human që do tentojnë të korruptojnë dhe të korruptohen. Le të jemi realistë drejt kësaj, jemi këmbë tokë. Se ndryshe njerëzit nuk na ndjekin më. Le të themi njerëzit sa të vërteta, qoftë të hidhura, dhe tani këtu po vijem rolin e flamurit, po aman janë të vërtetë të hidhura. Atëre, pyetja që shtrohet është kjo. Në gjendjet e jashtëzakonshme zotëri. Kush është jashtëzakonshme? A kërkohen përgjigje të jashtëzakonshme? Po apo jo? Nga këtu fillon debati për mendimin tim. Sot Berisha duhet të ishte në burg. Nuk ka asnjë akuzë për të. Me që më kërkoj flamurit të flasë Berisha, unë këtë e kam thënë. Dhe jo vetëm Berisha, sot ka shumë njerëz të pafajshëm, ende të pafajshëm, pa provuar se janë të fajshëm nga gjykata. Që mbahen. Që janë mbahen në burg. Diskutuar gjithmonë. Dhe unë bile kam parashikuar, uroj të jemi gabim, që do kemi minimumi 5-6 vjet errësirë të tillë në këtë vend. Kur them errësirë juridike, pra do futen njerëz sa më shumë, duhet realizuar statistikat. Duhet realizuar statistika. Kjo është. Duhet, po një sekond pra. Po një sekond, po kjo nuk do vetëm në Shqipëri, kjo ka ndodhur në shumë vende të botës. Ka ca vende që reagojnë tek kësaj? Popull që reagojnë? Ka ca popull të mençur, që janë më të mençur se ne, sepse mos e pranojmë mova. Janë ca popull që nuk mjafton vetëm të hanë. Të hanë dhe të shkojnë në hale. Janë ca popull të tjerë që duan vetëm mendojnë,
duan të dyshojnë, duan të vënë të vënë në pikëryet. Po pikërisht pa ka arsye të thella dhe këtu duhet të thirrë psikolog, psikiatër, sociolog, pra ne nuk e bëjmë dot radiografinë këtij vendi sot dhe kësaj shoqërie. Edhe Rumania u distancua nga kjo. Gjetën një mënyrë. Unë një gjë të them. Manjani, Manjani e hapi bisedën. Gjë që kemi thënë deri tilla, Manjani sot e shtroi dhe flamuri mendje, mua m'pëlqeu. O zoti, kush kryeministri jot? Po, më po, Sali Berisha, për shumicën e demokratëve, e njerëzve që zduan e Tiranës, duhet ishte Sali Berisha. Nuk po e lejojnë, vla, e kam futur brënda. Me të drejt pa drejt, e kam futur brënda dhe nuk do e lejojnë. Ma dje, do i heqin dhe nga deputet, kur të bëjnë 6 muaj, do e nxjerrin, dhe nuk i se qa do ndojë dhe 2005, do e dënojnë që ajtë mos ketë mundësi as të rizgjidhe deputet. Pse? Është një kushtrim që është dhënë nga gringot, ka ko? Në qofë se nuk ishë një donë nga Sali Berisha, do hani barë. Dhe fatikisht bari ka filluar të hahet. Pyetja ime është, bari po hahet, flamur. Problemi është dha, do vetëm do bërtisni dhe do qani, apo do kaloni në veprim. Mos pyet cili është veprimi. Do të kaloni në veprim. Po kaloni në veprim, vla, jepi do këtu jemi dëgjojmë. Me çdo kusht, po ta them sot, dhe me çdo çmim. Atëherë do kroq ky është debati. Po, mos u merr me media. Me çdo kusht dhe me çdo çmim do të kalojmë në regjim. Në regjim. Kundër këtij regjimi, me çdo kusht dhe me çdo shmim. Vetëm se kujdes. Do them me këtë dhe pastaj po të lut flasësh. Ela. Po. Më fal. Se nga që dua ta shoh. Po, patjetër. Mos harroni ca fjalë të mençura që vazhdon dhe sot dhe janë aktuale. Në këtë jetë dhe në këtë botë flamur, dhe ti e di, nga ndonjëherë do t'i themi njerëzve këto gjëra se fillojnë mendojnë. Ata që kanë truore, se budallin s'mendojnë asnjëherë. Në këtë botë të fortët, pra të fuqishmit, bëjnë gjithmonë atë që munden. Kjo qeveri bën atë që mundet, vëlla. Atë që mundet. Atë që ka mundësi të bëj. Berisha në burg, ky në burg, të vetët ata që s'doi fut në burg, etj etj. Bën atë që mundet për të vazhduar qeverisjen. Po jo demokraci. Prit. Por nuk është demokraci, pra se këtu është premisa jote është e gabuar. Ne jemi në stabilokraci o flamur, ka kohë. Nuk kemi qenë ndonjëherë, kemi qenë vetëm ca momente na është dukur, ka qenë iluzion. Jo 2005, 2013 nuk më thot kush s'ka pas demokraci në Shqipëri. Jo ka pasur elemente, po, ka pasur, pra ka pasur. Gëlonin, gëlonin zërat kundër. Ah. Jam dakord pra. Në, tani te, nuk po them 90, po 80% e mediave kishin emisione kundër pushtetit gjithkohë. Po, demokracia është demokracia, demokracia zotëri. Tani zguxon më. Demokracia është një luks që po nuk e mbrojtë çdo ditë ta marrin. Ta marrin. Dhe ta morën. Dhe jo bu shumë mirë. Pra, të fortit bëjnë atë që munden, bëjnë atë që munden, të doptit bëjnë vuajnë vetëm atë që duhet. Mbani më të shprehje. Okay. Kta po vuajnë atë që duhet të vuajnë zotëri. Dhe mos e kërkojnë fajin askujt tjetër. Ende nuk ka dalë njëri që të ketë ambicie më të madhe se Edi Rama për të zënë vendin. Dhe kjo është drama e madhe. Jo, kjo. Kjo është drama e madhe e opozitës sot. Një njëri që të ketë ambicie më të madhe. Një njëri sot që të kërkojnë me çdo kusht vendin e Edi Ramës, me çdo mjet, pa pyetur fare, jo pa folur fare për këto, jo demokracia, jo kjo, ja, se këto janë gjitha bullshit. Nuk ka lindur akoma. Kur të lidhë ai njëri, ky njeriu, njeriu që do të gjunjëzon Edi Ramën ka një emër quhet Sali Berisha. Prandaj Eli Burgos. Ku është? Prandaj Burgos. Se ela vetën burg. Prandaj Burgos. Ishte kohë të merrte masa zotëri. Dhe ti e di shumë mirë, sepse po të ishte. Burgu i Sali Berisha është lajmëruar që në momentin që u shpall non grata, për mos thënë përpara. Sa vite ka flamur që ka kaluar? Më jep çik këtu përgjigje mua, po jo debat. Ë? Mbi 2 vjet. Jo mbi, jo. Gati 3. 3 vjet. Po. Burr. Kishte kohë 3 vjet, mirë të masa mos ishte këtu sot. Dhe ti e di shumë mirë që ai po të donte të mbytë masa ai merrte. Çka po, ka ndodhur i Sali Berisha? U bë qinj i urtë dhe jo, nuk mori asnjë masë, jo, dhe po e lë vetëm brenda. Çka jo, ka ndodhur flamur? Jo, jep çi përgjigje për këtë. Po ta japun përgjigje. Jep përgjigje. Sepse Sali Berisha është njëri që beson parimeve demokratike. Nuk ekziston, nuk ka demokraci në Shqipëri. Sali Berisha është njëri që është i mbrojtur dhe i beson idealeve. Sali Berisha është njëri i zgjuar dhe Sali Berisha e di shumë mirë që nuk ka demokraci në vende të Ballkanit perëndimor flamur. Duhet të ketë vetëm stabilokraci dhe kjo po vërtetohet. Në fakt, vazhdoni me demokracinë. Analizat e keni të gabuar, mjetet do i keni të gabuar. Qartë. Tani jemi në një pikë me ty. Po, jemi në një pikë. Ndryshon premisën e debatit, flamur. Po, pra. Po më the demokraci, vla, jo, u them, jo, flamur, ja, nuk bëjnë debatet. Jam dakord me ty, Arjan. Po, çke atër? Dhe për e thash unë tani që... është raport forcash. E dyta, pra, i bërë një pyetje ti manjarit, thash unë e dyta mund tjetë. Cila është e dyta? Pa, përbalja luft me regjimit. Po, zotëri, më thuaj cili është njeri të disaj fondin e Tiranës. Po, Sali Berisha. Po, nuk jasë të tonë, është brënda. Do t'ja zërë. Ore, zotëri, e ka fut brënda, nuk ka fazë. Po, jo, më do, nuk e mbat dot. Nuk e mbat dot. Po, po na jep atë afatet, ta dim. Jo, afatet s'jam. Aha, po atë kot, a nuk e mbat dot? Shiko,
Po që se do të mpyesni mua për afate, unë nuk jap dot afate. O flamu, o tani ta ngrem nivelin e bisedës. Prit. Ti e di shumë mirë që ti e di shumë mirë që ai nuk ka për dal andej. A e the vetë që është gjithçka politike për ta zgjesuar opozitën? Po. Atëre si preti që dalja ai andej? Si ja si presu? Si pret dali? Presu, unë pres. Unë të fut kundërshtarin tim në burg. Edhe ta lë në burg, domethënë në shtëpi. Ndoshta ajo që them. Edhe ta lë të më dali. Dhe pastaj të rrihem. Zotri, zotri që të bëj atë unë. Atë dora, ama që ti dalë. O flamur, flamur, që të bëj unë atë, që të lëshoj kundërshtarin tim. Po e zi logikën tënde tani. Duhet ta kem litarin këtu valla. Digjit se ma vësh litarin këtu. Ti je i sigurt që do të vi litari? Në kuptimin simbolik do të vi litari. Urdhon? Do të vi. Ky është debati pra. Do të vi. Atë çdo gjë tjetër është e kot. Tani çfarë? Si do i vi litari? Si do i vi litari është pyetja flamur. Do të kemi diskutim tema pafund, se mos më dot më shumë. Ajo që na intereson edhe publikut mos e. Arjan, ne kemi thënë dhe kemi bërë thirrje vazhdimisht për një gjë. Mosbindja civile është rruga e vet. Po funksionon më flamur. Do ta po do tentojmë. Kemi jeni duke përgatitur. Po tentojmë. Kemi një muaj që kemi artikuluar, një muaj gjysë, si artikuluar më gjatë. Dakor. Do tentojmë dhe do bëjmë gjithçka. Vetëm se jeni ka filluar fushata zgjedhore. E di. Okej. Por fushata zgjedhore me këtë regjim është të. Atëherë ç'do bëni? Është diçfarë është? Po ç'do bëni? Është ti ja pranosh vetes ti, fasadë, të bësh fasadë regjimit. Po do e përmbysim. Ne e dim. Do përmbysim deri në 25. Mos popo. Mos bindje civile për ta detyruar këtë regjim gjyqësor. Atëherë të mendosh, ne bijem dakord për këtë gjë, të mendosh se do shkosh në zgjedhje me Edi Ramën, se po i përsëris prap, është të jesh absolutisht në ëndër, jo në realitet. More flamur dhe njëherë, nuk keni janë civile ashtu. Ore flamur, nuk është ëndër. Ore flamur, e provua atë njëherë mos vinë civile, e provua në formë. Provuar, e provua në formë që quhej braktisja e mandateve. Jo, nuk ishte bëndi, ai ishte budallik civil, jo mos vinë civile. Po ja, tani budallik mos e thoni se ju keni marrë. E kemi bërë vet. Kur e bëj un atë, un se më kanë bërë vet budalliku. Po e di se ishte budallik. Po, ja ta them unë që se budallik ishte. Po jo pra, po budallik. Prit, budallik nuk ishte pse praktisë mandatet zotëri. Budallik ishte pse nuk i praktisë deri në fund, pra pse se duhet deri në fund mos vjen fal ta themun. Pa kjo pra është. Ata janë mos bindur. O zotëri, e di kush është mo? O flamur, tani do flasim hapur bashk. Ta seri, më le të thotë i praktisë mandatet. Po. Mos lejoheshin të bëheshin zgjedhje pra. Po pra këtë. O zotëri, ata mbaroj. Kjo pra është forca. Më lejo më forcë. Më lejo ta mbaroj. Rama tregon forcë, prandaj është fitus mor. Më lejo ta mbaroj. Rama tregon forcë me pushtetin se në opozitë kishte këllçi me tregu forcë. Ai tregon forcë me gjithçka këtë vend, po nuk del njerëj përpara ti bëj diçka. Më dëgjoj tani. Dhe prandaj është fitus. Po pra, më dëgjoj një sekondë. Kaqi, kjo është e vërtetë. Më dëgjoj. Budalliki ishte nga ana jon që u bindëm i bindëm ish kryetarit që u bindëm. Por të djeg mandatet ishte budallik me ok. Berisha s'ka qenë kundër. Berisha ka qenë kundër. Jo. Po. Dhe po ta them unë. Ka deklaratë që Berisha ka folur i parë për praktikën e mandatit. Ka tani të lutem. Ministri Murrizi. Para parlamentit. Më dëgjoj një fjalë. Ka qenë para parlamentit ka thënë. Ministri i lejtë ka thënë jashtë, brenda çka ka thënë brenda mbledhje. Ministri Murrizi, 1. Unë them ka thënë jashtë. Jo, me emra. Mbledhje ku kemi ku është vendos dhe mandate. 2. Sali Berisha. 3. Ervin Saljani. Çka po i përmend ta emra? Kan qenë kundër djegjes mandateve. Rudina Hajdari. Po çon si ka? Kundër, po pa, dizhë me thosi se ka qenë kundër. Ora, unë nuk të ta mbaroj. Unë si Arjan. Mos shkojmë atje. Nuk po them që ju bëhet gabim që dëgjet. E kaluar. Pra, pse e quaj budallik? Ne nuk ne besuam naivitet. Mi pra, mi që ishte budallik ajo. Ne bindje civile. Ne naivitet, ne duam besuam kryetarin ton. Kryetari on kishte qenë shitur dhe ishte duke shërbyer Ramës. Po bën sikur se ta lënë të gjitha, po bën sikur se kupton. Po si do jetë kjo bindje civile? Vetëm përpara nuk ka as banda, as armë, ka vetëm fjalë. Dhe fakti që dëgjet mandatet, unë nuk e shoh se gjithë keqe, po shumë mirë. Asun se kam pa gjithë keqe. Po do të shkosh deri në fund pra. Po ha pra. Po nuk i shkuam pra. Sepse si nuk i shkuam deri në fund. Sepse u gënjeu nga Basha. Sepse në moment u fut në thes kryetari. Po këtë herë do i shkonte deri në fund. Atëherë falni sekondë, pra, më them diçka? Ore, ky Lul Basha, që ka një gjeni, por si arriti të mashtroj të gjithë atje? Po. Pa i du tjetë kërë grëmini si arshëm atëre, merë një të të përshë të njëzër. Të të themun, të themun. Kështë ka gjeni imër burë. Jo, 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 mos ungut. Po si jo, më vlamur. Të themun. Gjeta ta bura e gra atje, si unë më shtruat ju. Sepse një kryesia, një këshill kombëtar, një parti e ta disha janë, funksionon me marrëdhënia e mirëbesimit. Kur kryetari i partisë thotë unë rash dakord me partnerët këtu për këtë bë këtë se do ecim këtu dhe ato të gjithë ishin prirur ta besojnë se nuk partnerët bën thirrje atëherë mos i bën. Jo, nuk e bën publike, bën fund. Jo, jo. Dhe tani m'fali sekond, iku ajo. Iku ajo. Tani ku është? Ato provuani sot më burr. Zonja thotë se ju thoni keni fjalën, mos bini as civile më zonj. Po. Nuk ka të bëj as me pushkën, as me kalashin, as me tankun, as me topën. Me topin. Se që të mos lejosh të bëhen zgjedhje, jo, zonjë, si do ta? Mos bindja civile. Mos bindja civile, zonjë, e ka bër Gandhi në Indi, e ka bër Ibrahimugova në Kosovë.
zonjë, e ka nisë. Pra, mosbindja civile, ja dishtë të thotë, ja, unë nuk e njofë të pushtet, unë do protestoj 5 veta atje, tre këtu, duke neutralizuar një institucion këtu, duke blokuar të institucion, duke paralizuar këtë, derisa unë të shkoj, nuk ka nevojë të mbledh 100.000, 500.000 veta, jo, jo, këtë strategji po të diskutojmë ne. Derisa unë të paralizoj çdo institucion të këtij shteti dhe shtetin ta detyroj të gjunjëzohet që të pranojë atë. Po s'keni paralizuar as parlamentin deri tani? Po jo, parlamenti është i paralizuar. Për 2 minuta i kalojnë. Po qëse, a pra, po ky është paralizimi. Sa i shiko zonjë që mësosh edhe këtë tjetër ti. Parlament paralizimi do të thotë një vitalisht më mison. Po. Një vitalisht më mison. Fjala parlament do të thotë parlare. Po, po, po. A ke pa parlare në parlamenti? A flitë për popullin në të parlament? A flitë për gjërat? Po ligjet kalojnë, a vazhdojnë, legët vazhdojnë, vazhdojnë, se ti ke nga tru parlamentin me kartonat. Parlamentin nuk është një shumësi kartonash, zonjë. Edhe ti, kur i shef shumësin e kartonave, e quam parlament. Jo, zonjë. Parlamenti është ligjë. Jo, zonjë, jo, nuk është shumësi e kartonave. Jo, më shumë i bëri pra, është e mjaftueshme. Jo, nuk është, ajo është aja. A, dakord. Dhe ne po bëjmë, por nga ditemi që zbresim. E filloni nga vetja, shumë mirë. Kaqisht. Dakord. A do kënë koha po jo, po kjo është pyetja, se shikon, në politikë... Ne besojmë që po. Por Yllik, prandaj tha, 2025 në prill janë zgjedhjet. Sot një vit jemi fushëm. Në prill pra po. Dash bindur problemi është në mur, që një opozitë vendos sa prioritete valla. Pra, do vendosin një prioritetin, do thuash, ore, cili është prioriteti im? Do veten në këto zgjedhje? Ah, nëse kanë vendosur mos vënë zgjedhje, pyetja e Yllit e ka përgjigje. Jo, nuk thash unë nuk thash as vemi as vemi. Po ti thënë që gjithë ata që bëjnë thirrje për zgjedhje me Ediramën, thua ti, janë ai. Zgjedhje me Ediramën, po. Po me Edhiramën nuk shkoni pa. Janë ose naiv, pa, pra. Sepse besojnë shumë, pa, pa. Ose të shitur që duan që të shkojë të shkojë opozita drejt një masakre. Po nëse do shkoni në zgjedhje, atëherë çfarë do themi? Pra Munoka ishte naiv kur e thatë. Po do ta thuash, do po themi gjë tjetër unë. E kam seriozisht. Prit. Do të po themi gjë tjetër. Ti thua që s'është marrë vendim pra tani, të lutem të buçi po rënë. Si vendim? Po të marr vetëm një vendim. Cili vendim? Por përballje ka një kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike që umblot tashmë, fund. Në vjeshtër e vitit që lam, e di pra, mori një hartoi një rezolutë dhe miratoi një rezolutë. Rezoluta ishte aksion përballje mosbindje civile. E humbi zgjedhjet. 2 vjet nga 2 vjetori çka kanë ndodhur tani, jemi gati 2 shkurt. Në rast se dikush për jush mendon se ne po të gjejmë rrugë të bëhemi burra të mirë, dalim, shkojmë si çdo të erë në parlament. Dalim edhe të bëjmë edhe në teori e të nxjerrim emra historia, edhe do fitoj për Ballë Ramës edhe një herë pra. Fal. Kjo pastaj do të thotë që ne po jemi për mua, nuk jemi në tokë, po jemi në ajër. Ora pra mund të dëgjoj një opozit por ta në pushtet sigurisht që janë shumë gjëra, janë një listë kriteresh për të procesuar. Por me që ne sot pikë parë duhet të rrëzosh armikun e votës lirë. Ta mbaroj. Po qëse ne nuk kemi rrëzuar, nuk kemi larguar armikun e votës lirë, ne fjalë temi ne te vota nuk kemi çfarë shkojmë. Po pra mu, po keni provuar më burr. Jo, jo, jo. Po ça prisit provoni më modha. Nuk e rrezoni dot me forcë. Do të rrezohet. As me revolucion. Do të rrezohet. Po ofra mu. Çfarë do të rrezohet? Po jo, po ofra mu. Do të rrezohet. Atëre sofra, atëre vetëm. Atëre ta heqim 2025 si sensacion elektoral. Jo, po flasim, po flasim nga këtu deri në 2040. Arjan, po 2025 do të rri sensacion. Po ne kemi një objektiv 2025. Ne kemi një objektiv. Brenda këtij viti Edi Rama do gjunjëzohet dhe do të largohet, do të detyrojmë të largohet. Më fal, i keni skemën e gatshme të zonit ta thoni apo thjesht e thoni si dëshirë, se këtë duhet të kuptoj. Ne jemi duke jemi në veprim. Jemi në veprim. Po. Atëherë Erla, më fal. Pas kësaj ç'm ç'debat të bëjmë me Flamurin? S'ka debat më. Dale se kemi. Ja Flamuri është bi dakord me mua. Jo, jo, debat ka. Sepse nuk val, nuk kemi mbledh në debat për zgjedhjet ne. Po për çfarë? Jo, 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 këtu s'është debat për zgjedhjet. Këtu unë besoj se prandaj unë i po qëllimi ai është më flamur, qëllimi. Zonja ka i gjë. Zonja si arrëmbejnë emisionin dhe apo si duan. Erëmbe vetë flamur. Ku është çështja? Edhe ose do ta arrëmbej. Ku është çështja? Këtu çështja është Sali Berisha. Është i arrestuar, i burgosur politik? Është i burgosur, është i burgosur pa të drejtë. Opozita. Pik. Opozita. Po. Kush është? Opozita në Shqipëri. Si bangazjet e fundit jeni juve. Po, atëherë, qëfar zgjedhje do flasun, për qëfar zgjedhje flasun, ku Komisioni Reformës Zgjedhore, unë nuk jam, nuk ekzistoj gjikundi. Po, flamur, këtë e të po këtu nuk po thot njeri që ju s'keni drejt. Prit, po, ne po themi që ju jeni më të dobët se Rama. A kupton, dami të lutem, hajde të kryu shtrat debati, se këtu flitet. O, miku im. Të kujtoj diçka? Ku ishte Rama në opozitë? Mbanmë? Një sekond. Të bëj diçka. Të bëj pyetje. Po kur ishte Rama në opozitë zotri? Kishte Sali Berishën në pushtet që ja jep të gjitha hapësirat të gjithë lirit. Gabim. Jo, gabim. Ja kurse. Tani kurse. Jo, jo.
Tani e disfarmativ. Ora, do ta pyesim sot, ta kishim këtu, apo ti thoshim, o zotri, do veshme dramës. Ore, si mendoni për të Sani Berishën, apo që nuk të bëri gjë ande këtej? Më dëgjoj vetëm një moment. Më dëgjoj vetëm një moment. Tani rregulla politike. Një lloj si ne si të vendosim këtu, që unë dhe ti të dalim bashkë atje në ring për të bërë boks. Unë dhe ti. Po. Dhe ti del i pajisur me të gjitha mjetet që gjetet në ring. Ti del edhe me trajnerin të veshur krast të si boksier. Po qartë, qartë. Djel edhe me mazazhatorin tënd si boksier. Qartë, qartë. Djel edhe me gjithë ekipin të përgatitur. Dërsa ti pa asgjë. Dërsa mua, të gjithë ekipit, mua më lidhin duart, këmbët, sytë. Edhe unë duke dasë. Dhe pastaj më thua ti, lufto, më thot ylli, më thot mu, lufto me Arianin dhe Munde. Jo, ta çesh ti as fal. Fal, fal. Do vuash, do vuash situatën tënde pra. Dur. Po po çdo lojtar dur ja ke liduar te këmbët. Po ja, dhe tani fal, kjo është para gjykimit. Dëgjove se prandaj ta thash ato. Më erdhe këtu. Tani prit. Të fortët bëjnë atë që të dobtit vuajnë atë që duhet. Një sekond. Ti po vuan atë që duhet. Një sekond, jo, jo. Prandaj unë do të bie me grushta sa dua vetë. Të ne shtrohemi thotë. Patjetër. Jo, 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 jo. Unë do me grushta. Të lutem më thuaj. Ata mbaroi. Ke mundsi, ke mundsi. Ata mbaroi krasim. Ke mundsi zotri, jo, zotri, që dobësinë tënde ta kthesh në fuqi. Po do ta kthej, po më dëgjoj tani. Po kjo pra është pyetja. Atëherë, çështja që do të diskutohet në këtë rast është kjo. Si t'ja zgjidhim syt, duart, kokën, këmbët flamurukut si të përballet me Arjan Çanin në ringi barabartë. Po, nuk është çështja, po ky flamuri pasi e lidhëm me zinxhir edhe ja morëm edhe frymën. Pse s'po e mund Arjan Çanin? Ai ska lidhur të flamurit. Fal, fal ta mori. Ore. Aria, më falë falë. Ky është, ai ka lidhur vetëm flamurin me zotrin. Sot e diskutoj. Ora ai ka lidhur të gjithë media. Ora akoma s'e kupton. Ai ka lidhur gjithmonë, ai ka kap sistemin. Ora flamur. Edhe një herë, ku ti kërkon të shpëtoj nga Rama aty me zotrin? Shoj, ku kërkoj ty aty kësaj? Ora edhe një herë, ne që flasim këtu ushtojm. Ora edhe një herë. Ne, ora flamur. Ora shpëtoj nga Rama aty. Ora po po po. Ora flamur. Opozit Shqipërim. Ora. Sepse ja pas po të bëj. Se unë kush flamur. E keni keq kuptuar. Falë, keni keq kuptuar. Unë nuk po e kërkoj vim për shpëtoni mua mo. Po çfarë? Ore, shpëtoj Shqipërim mo. Edhe një Shqipërim. M'fal bëj pyetje. Duhet shpëtosh veten një herë pas Shqipërim. M'fal bëj pyetje. Ore, edhe një. Ai di ti flamur, nuk mund të dua unë atë dheun, nëse se dua veten time. Apo mos e kupton. Jo, veten tonë. Të lutem pse do të shesim ëndra njerëz të kot, ëndra të paralizuar. Arjan, të lutem një sekond. Tani dua veten një herë. Ai mori vesh ti çfarë sigurosh veten? Ai mori vesh të mbrosh atë dheun. Arjan, mori vesh çfarë ndodhi sot apo jo? Kurdom. U vollën dhënat e censusit në stat. Po shumë mirë. Ai çfarë pse? Jo, po ku ti bëhet vollë? Jo, do ta them pse. Ha, ma thuaj, që të mos. Këto janë alarm, jo su bëhet. U vollën. U hakeruan, u hakeruan. U vollën. Unë e pash lajmi që vetë hakeruan, më dëgjoj mua. Mesë më çon se kam. Më dëgjoj. Tani më dëgjoj. Që të dalë rezultati, çfarë rezultati do të dalë? Jo, sepse cili është qëllimi? Sepse zotri. Thelbi është ky. Sepse numri i shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri, i dilte Ramës më i vogël se numri i zgjedhësve që votuan zgjedhje. Shumë mirë. Jo, po prit. Po çka ka? Prit, çka ka? Tani prit. Edhe unë për shkakun jam për një shtet me sa më pak banor, sa më shumë të ikin, aq më mirë. Po prit, se ka bleta si rëndësi. Po dakor. Ka po të pyes unë, jam dakor të ikin. Po Arjan. Unë kam vitin e them, largohuni sa më shpejt. Ka po të them pak. Po. Se ky është tragjedi në këtë vend. Po jo, pra ti e quan tragjedi. Ata mori. Ma thuaj. Të lutem. Për mua shumë është gëzim i madh. Tani po prit më jo se ke kap thelbin që po. Ma thuaj thelbin. Se ta ma thuaj ti. Të lutem. E kemi të shpopullimi pra. Jo mor jo. Ah, se ke këtu. Jo mor. Dakor. Jo. Ku e ka thënë ta dëgjoj? Unë ju thash të dhënat e censusit tregonin censusit që u bën tetor. Po. Tregonin që numri banorëve që jetojnë në Shqipëri është më i vogël se numri atyre që votuan në zgjedhje. E kuptova këtë gjë. Pra, janë mbushur, kanë votuar në Shqipëri më shumë se sa jetojnë. Ku i keni provat? Ha? Po ha pra. Ku i keni provat? Ora do vëni nesër në Bruksel, do çoni një dosje. Më fal, do çoni një dosje. Më fal, po. Mi e provon zotri. Ora jam mos u ngut. Sa i thot karikur pas zgjedhje. Ora jam të lutem. Ora jam. Kani pas zgjedhje më vaje. Ora jam të lutem. Më dakord rregull. Ora jam të lutem. Okej. Sepse edhe përikjen nuk mashtron dot kaq kollaj sepse Eurostati ka dhënat e shqiptarëve që shkojnë në Europë. Tani e kupton ti. Edhe kjo duhet verifikuar kjo flamur që është e vërtetë. Po është e vërtetë po ta them unë, se kam nga brenda unë. Nga brenda pra. Po, kam nga brenda. Mi po që ti ta kesh ti nga brenda do ta kemi dhe ne që tani, kishim po, të kishim një mundësi. Tash mund ta kenë gjithë. Tash i bëjmë. Atë po flasim për një hipotezë. Jo, do flasim me të vërtetë sepse jo, është vërtetë ajo. Ti më njeh mua. Është vërtetë ajo. Të njeh mua. Të njeh pra. Ti më njeh. Po po kjo s'mjafton. Ta mbaroj. Ti më njeh, të lutem. Ti më njeh. Po të njeh, po të njeh. Votria më njeh. Po, po, dakord. Un vetëm me gënjys gënjej. E di. Tani po ndërkohë mund të ke gënjur ata. Jo, po tani më dëgjoj pra mua. Sepse fal, sepse unë ne Sali Berisha
ne të tjerët e kemi 2 muaj që ngrem këtë alarm. Për censurin. Po. Prit. Tani më shpjego ti, hajde po shkojmë zgjedhje. Në rast se në zgjedhje votojnë 1 milion e gjysë banor dhe në censur dalin 1.400.000, më shpjegoni ju. Ku janë 100 thotë? Se kjo thot vin nga jashtë. Po kjo nuk e di se në census regjistrohen edhe fëmijët që nuk votojnë. Zonja. Tani a di çfarë apo jo? Do të thotë që ti në zgjedhje shkon kot. Sepse Edi Rama që ta merr, ti bën vetë çfarë të doj. Po pra. Fal. Ta marr ndihmën me mbështetjen. Ka mbështetjen këtu brenda më të madhe se ju. Am lejoni ta bëre. Ka dhe mbështetjen e ndërkombëtarëve. Kesh kaq e thjeshtë. Ka mirësinë vetëm blet se ta çoj deri në fushë. Përfundoi se duhet shkojnë reklama. Ta çoj deri në fund dëgjoni tash. Se më vonë. Si më thua mua ti? Jo, mos të thash. Mos të bëj, mos të ngri, mos të përgatitje për zgjedhje. Jo, sa thash, sa thash. Ylli. Unë thash, a keni? Unë fal. Unë thash, a keni? Fal. A keni byth? Të lutem, do ta rrozoj Marian. Jo, të bllokoni zgjedhjen zotëri. Do të bllokojmë zgjedhjet Marian. Po pra. Do t'ja bëjmë gjitha Arjan. Zgjedhjen e fundit s'kishin. Prit, jo. Do t'i bëjmë gjitha. Tani nuk është raport forcash, ti vazhdon akoma. Arjan, prit. Tani themi gjë. Jo, edhe kushdo që ushqen stabilokraci do të mësoj, do të marr një leksion nga shqiptarët që pa demokraci s'ka stabilokraci. Ka një problem kjo teori. Prit, prit. Po le demokraci. Po vetëm një sekond. Prit. Duhet të reklamo pastaj do thonë. Më shpjego ti këtë gjë. Ja ta shpjegoj unë ty tash. Si mundet që dalin më shumë zgjedhës që kanë votues në Shqipëri kanë votuar në zgjedhje se sa banor. Ja ta shpjegoj më njëherë, të shpjegojmë këtë kaq gjë, mund t'i thonë shqiptarëve që shqiptarët që nuk e duan qeverinë janë shumë. Po që nuk janë gati të bëjnë luftë. Po. Ha? Po. Me çfarë do bësh luftën ti zotëri? Me ata që janë gati. Do bësh gati për zgjedhje, nëse do, sepse do hysh në zgjedhje me ata me një që janë gati, duke kërcyer se ke hyrë gjithmonë. Me ata që janë gati. Do humbesh me turp dhe do thosh më kanë vjedhë zgjedhje. Jo. Dakor? Dhe kjo është më e pandeshme. Tani un po them një gjë. Dhe kjo është vërtetë. Un do të hyj zgjedhje, sepse shqiptar juve, shikoj edhe një ka shqiptar sot. Un po them. Ja do marrim ai se flamur të mëse, ma janë sot. Ka shqiptar sot në Shqipëri. Janë në emigracion, po që vinë edhe në Shqipëri, që nuk e duan Edi Ramën dhe janë shumë më shumë se sa ju që jeni opozita që gjithashtu nuk e doni Edi Ramën, por doni luftën dhe jo zgjedhjet. Shqiptarët që duan zgjedhje janë më shumë. Kjo është e matur, e kapur, e provuar, e stërprovuar, e superkalkuluar dhe në çdo gjë. Dhe tu në këtë pikë flamur, jam dakord me ty. Ti nuk mund të jesh monopoli i opozitës. Jo, unë jam dakord me ty. Dakord? Dhe në qofse, ka një gjë, në qofse do t'jesh monopoli opozitës, duhet i përgjigjesh të gjitha shtresave sociale. Po. Dhe shumica kërkojnë zgjedhje, normalitet, alternativë, përfaqësim, temat që kanë humbur nga fjalori, jo për fajin e tyre, ndoshta edhe jo për fajin tuaj, pa diskutim që sulmi në opozitës ka qenë pa drejtë dhe ne kemi stërthënë këtë gjë, nuk është nevoja t'ja themi prapë njëri tjetrit. Por, është fjala për një përfaqësim tashti. Ky përfaqësim, këto shqiptar, të cilët janë të papërfaqësuar nga ju, nga këto ide, nga kjo ftesë që bën ti, hajde do ta harxojmë, do ta luftojmë, do ta bëjmë, nuk ka më flamur, nuk vjen kush, lufta ka marr fund. Nuk lufton më njëri. Jo, më mund të bëhet lufta, po do të kesh mbështetje. Nuk, jo, kapitullosh, por nuk lufton më njëri. Sa ushtar ke zotëri? S'ka ushtar për luftë me tani. Po ato çfarë? Këtë po themi. O ju nisë, përmendi nota përmendë edhe Trumpin që parë. Gabim e keq për mend Trumpin. Trumpi del 10 pikë para Bidenit të burr. Prandaj është atje, jo se s'duan. Jo se është burri mirë. Ama në burr. Do ishin. Bile nuk e dim akoma se mund ta bllokojmë. Përmenda Berlusconi për ta përmend. Berlusconi ka pas 180 akuza. Asjer nuk është arrestuar vetëm kur gjërat e ka shkuar gjykatë. Këtë e thamë, jemi kundër arrestit në të njerëzve të cilët s'kan aflas flagrancë asgjë. Këtë kemi thënë, kjo është mbyllë këtë vëlla. Ore këtë, unë e bindu vetë. Po pranuam këtë. Pastaj ndodh ai po pranoi shkelmin e parë, ta ka vënë fyt. Po ai ka vënë të dytin, të tretin. Jo, pra nuk e pranoi. Aty do rri. Pse? Po më në rregull, ti e pranuan apo s'kemi gjë dorë. Merr teorinë tjetër ti, mos ka problem. Shpalli kandidatin për kryeministër Sali Berishën. Po shpalla. Ta dim më. Po. Shpallën, po ky është kandidati. Se vetë doktori e ka lënë ambiguë. Po kshu është më bëj. E ka lënë ambiguë doktori. E ka lënë ambiguë. Po sepse kjo ka bënë me strategji politike. Kjo ka bënë do të përgjigjesh njerëzve apo jo? Kjo është më bëj. Jo, është më fish me ambiguë. Jo, që më fani zonë. Është më fish. Jam dakord me një gjë me leadershipi. Të lutem, jo. Është lider. Ora të vesh betejë dhe të mos kush është për këtë lutje. Gjenerali, kush është? Nuk jam zgjedhë hoqi, po kur të vi zgjedhë të mund ta shpall. Nuk jam zgjedhë. Unë jam luftë. Po të ka thënë Luri gjithmonë. Ora le Luri mos Po më kështu ka thënë kërë sekretari ju, i thoshtë si nxjerr Rama, si mi ble Rama. Qash, po pse më kjo po i shqyrë? Do të nxjerri që të marrë ska. Çfarë është kjo mohabet? Do të nxjerri këtë marrë. Do të nxjerri klasë për të. Po në luftën ti. Edhe në luftë duhet të prisë. Po, po më prisin në luftë. Kush e prisi valla? Fal.
Sali Berisha. Po është mbyllur po në shpallën. Tani dëgjoj. A do një? Po s'ka votash pa pse ka marr votat, çfarë ka shpallur? Çfarë votash ka marr? Vota demokratëve për qytetarë partisë po. Opozitës. Jo, jo, s'flasim për partisë. Kush është më bëu kryeministër? Kush është kryeministri? Kush është njeriu sot që do kërkon vendin e Tiranës? Ka tek prap me shumë gjë. Kush është njeriu që kërkon fronin e mbretit? Ka miq të dyve. Ju ka miq të dyve. Tani do të përgjigjesh tu. Me ju thon drejtën. Kush kërkon fronin e mbretit?